Shikur së ndërruar për shëndetje, kjo është edicioni i lajme orës 23. Kandidati Republikan Donald Trump u zëllë presidenti 27 i shteteve të dë bashkura duke shënua një rikëthim të jarë zakon Me një fitore në Wisconsin, Trump siguroj 277 vota elektorale nga 270 cente në nevojshme për të siguruar presidencen. Por cilat jenë refleksionit e fitore së Trump në Evropë dhe Balkani përndimor, do të fletë kronika në vazhdim. Donald Trump ka fituar zxedjet në shtetet e bashkuara duke bërë një rikëthem historik në shtëpin e bardhë. Wow. Republikani u tha turmave të gëzuara në Florida se Amerika në ka dhe një mandat të papar dhe të fuqeshëm. Nga shtat shtetet vendimtare, Trump fitoi Karolinën e Veriut, Georgine, Pensilvanin dhe Wisconsin dhe është përpara në Michigan, Nevada dhe Arizona ndërsa Kamala Harris do të drejtojnë bështetësve të saj në Universitetin Howard, son të më vonë ku pritët të pranoj humbjen. Republikanët gjithashtu e kanë marrë kontrolin e senatit nga demokratët, pasi kanë fituar një sër vendesh, por as një rapal nuk duke të ketë avantajin, saj përket dhomës e përfaqësuesve ku republikanët aktualisht në një shumis të ngushtë. Fitorja ish presidentit në shtetin e pavendosur Wisconsin i dha ati mbi 270 votat të kolegjit elektoral të nevojshme për të fituar presidencen duke arritur më vonë në 279 të tila kundrejt 223 të Harrisit me disa shtete që ende po numrohen si pas projekcionit të Edison Research. Donald Trump prindaj Harris edhe me më, më shumë se 5 milion vota populore por amerikane janë të ndara që nga fitoria zgjedjeve të Trumpit, dërsa republikanët janë gëzuar në bështetësi të Harris, djehen të indinjuar. Shpresoj që të gjithë të bashkojnë duar dhe të përqafojnë ndryshimet që do të ndodhin, dje mirë tani pasi kam qenë shumë i shgënyër me partin demokratike gjatë viteve të fundit. Êshtë një ditë e rët në Amerikë, nuk e di nëse ky vend do të mbjetoj dhe do të shërojët ndonjëher nga kjo. Trump dhe zëvend si i ti i ardhëshëm senatori Amerikan J.D. Vance do të marrin dhe në ditën e inaugurimit më njëzët janar. Trump ka sinjalizuar se do t'ja përparsi besni kriz personale në stafin e administratës e ti dhe i përmtoj roli në administratë edhe Elon Muskut dhe ish kandidatit presidencial Robert F. Kennedy Jr. Ndërkohë, kandidatja demokrate Kamala Harris gjatë fjalimit pas rezultatit të zgjedeve ka pranuar humbjen, por është zotuar të luftoj për premtimet që i bëri gjatë fushatës. Harris u bërithirje demokratëve ta pranojnë rezultatin e zgjedeve, ndonë se nuk ishte ajë që prisnin. Dërisa pranojnë humbjen në këto zgjede, ajo ka thonë se nuk dorëzot në luftën që u shqeu këto fushatë. Nuk do të heqë kur dorë nga lufta për një të ardhme, ku Amerikanet mund t'i ëndrat, ambicjet dhe aspiratet e tyre, ka thonë ajo. Amerika thajon, nuk do të heqë kur do nga lufta për demokracinë tonë. Haris bërit e ditur se ka folur për Trumpin që të ketë transferim patsor të pushtetit. Dërko dhe presidenti i shëbave Joe Biden e ka telefonuar Donald Trumpin për ti uruar fitorin për president dhe kaftua në shtëpjën e bardhë për të diskutuar transferimin e pushtetit. Shtëpja bardhë ka bërë të ditur se për këtë që është e do të koordinuat një datë në të ardhë me në afert. Nesër, Biden do të baj fjalim për të komentua rezultatin e zgjedhjeve. Gjithashtu, a i ka telefonuar edhe Kamala Harris për ta uruar për kampanjen. e lider të institucionove të Kosovës kanë uruar Donald Trumpin për zgjedhjen president të Shëbaz. Ata janë shprehur se presin të vazhdojnë bashkëpunimin me administratin e re për të theluar dhe mëtej raportit të shkëllqyra me shtetet e bashkura. Shëba ambetet partneri Palekundur dhe alati i mëzdoshim i Kosovës ka shkruar presidenti Osmani. Kryo parlamentari Glau Konjufca ka theksuar se Shëbaja është krye aleati me të cilin ndajnë vlerat, synimet dhe interesat të cilat i shprej i bindur se do t'i shtuim për para edhe më tutje gjatë mandatit të presidenti Trump. Edhe Kryeministri Kurti duke uruar Trumpin shkruan se Shëbaja është një alat kyç, mik dhe partner i Kosovës dhe se mezi presin të punojnë zbashku për përparim dhe pace. Edhe partit politike në Kosovë kanë uruar presidentin Donald Trump. Kreu i pdk Memli Krasni ka thonë se rizgjedhja presidenti Trump është dëshmi e forcës e demokracisë amerikane, ndërsa ka shtuar se lidhja mes Kosovës dhe shteteve të bashkura shkon gjithmonë përtej politikës. Ndërka që kreju i LDK-s Lumir Abdigjiku duke uruar Trumpin për fitoren, tekson se rikëthimi Kosovës në agjendën e Washingtonit është interes nacionali popullit e Kosovës dhe se pa shëban, eci a Kosovës si shteti ri në konsolidim ndërkomtarë ës Nga në tjetër kreu i AKS Ramush Haradina i tha se në nëndheqin e presidenti Trump, Kosova kryoj ushtrin, duke shtuar së është i bindur se shtetet e bashkuara do të vazhdojnë të qëndrojnë si alati mëj fort dhe i pale kundur i Kosovës. Në vazhdim të dikin opinionit e qytetarve rrëth zgjedis e Donald Trump, president i shtetëve të bashkurat Amerikës. Më tje për kim pas dëshirë, më zgjedhë Kamala Harris, Po zhëllë Trumpi, në mandatin e parë, një njohet mire kemi më marë nga Izraeli, meritat e Trumpit jam, presim, edhe në shumë të mira për ti, për krajën e tynë. Amerikanë të dinë ma mirë, uroj tjetë mirë se du të me kona ta zëtë tokës. Ishala nuk o hy rubla ruse, edhe nuk i hypin kry Trumpit biznesi vetë e parja vetë. Haj ma kry e furt është për me kry punë ma shpetë, po në akim që ma ka dalë. Aja kjo e rajë si u konë për njëve, u konë demokrajë, e de republikan për shasëvëtën nuk. I mjero kjo shumë, i mjero. Vendosit dhe që asë rritë të gjrakë gjithë virën këtë avartë. Ko me vendosë dishka, ko gjosa u vendohës di shka ma mirë. Qef këm po saj e tjetra me të kamela, kjo pak ma arrogant për neve, po bëhet mirë. Kjo tash në e gutë dhe procesin tonë. Dhe në që me shku edhe një vjetë të dy në dialog, këj për gjashtë mu i ka me bo dë vetën. Por një vazhë gjatë të rejë, kërë që vazhdojnë bisedime, vazhdojnë me fjartira, tjetës e zdi që me thonë, po së më i furi ma gjatë. Presidenti Avjosa Osmani ka utuar për në Hungari, ku do të apërfacoj Republikën e Kosovës në samitin e 5 të Komunitetit politik Evropian. Në këtë samit, Presidenti Osmani bashk me lideret të tjerë do të diskutojnë bis sfidat e siguris në Evropë të shkaktuar nga lufta në Ukrajin për shkallzimin e krizës në lindin e mesme, sfidat e migracionit dhe ato ekonomike. Në kuadrët të samitit, Presidenti Osmani do të zhvilloj takime me lider të tjerë Evropianë. Për të tretën dit, radhazi pran në trupi gjykuës të gjykatës speciale në hagë në rastin Daj Hashim Thacit, Kadri Veselit, Rëgjep Selimit e Jakub Krasnicit, ka dhënë dëshmin shukri buja. Në këtë seans, a është shëqruar nga avokati akredituari specialis Taulant Hodaj. Në filim të seansës të mërkurën, buja është marë në pyytin nga prokuroria e më pas edhe nga mbrojtja e të akuzuarve. Price. Në ditën e tretë të dëshmirë së ti, Shukri Buja fillimisht është përbalur me Prokurorin e Gjukatës Speciale në Hagë. Buja ka thënë se në UQK nuk ka pasur as gjukata e as organet të hetuesis. Shkurtimi lejës e zakon në 50%, ndalim disiplinor të 25 dit, shkarkim nga të tyre e komandantit, të skuadrës dhe heqa e gradës të tarë e rështerë. E cila regulore do të s'ka mujtë mu zbatu për nëndë, sepse ne nuk kemi pas gradime në atë ku, s'ka pas as të tarë as të dhe kjo po më shtyrme në nënkuptu se është një regullore që mund tjetë e Shqipërisë. Për pak minuta, seansa ombullë për publikun, derisa prokurori la të kuptohet se do të diskutohet për ndalimin e një personin nga UQK. Mirë po buja u pyet edhe rreth një dokumenti ku pretendohi se dëshmitari ka thënë se personat që janë arrestuar nuk e kanë ditur se ku dërgoheshin, por që ai i ka orientuar për në kleçk. Buja në këtë rast tha se e ka sëqaruar deklaratën e 2005 pasi nuk ka pasur arrestime, por këtë e ka përdorur hetuese. Më pas, dëshmitari është përgjigjur në pyetjet e Luka Misheticit, avokatit mbrojtës të Hashim Thacit, i cili e ka pyetur bujen për themelimin e uqëkës e caktimit të kom zonave. Në këtë pies, a ju pyet edhe nëse kishtë marrë urdhra nga Hashim Thaci, për çka dëshmitari e mohoj një gjëtë të tilë. Buja po ashtu ka thënë se luftimet në mes të UQK-s dhe forcave serbe kishin përfunduar më 10 qërshor 1999, ndërsa më 12 qërshor kishte njësur komunikimi dhe bashkëpunimi me forcat pa se të këforit, pas ju pyet nëse ato kanë vazhduar edhe më tej. Dëshmitari ka thënë se që militarizimi UQK-s ka ndodhur si pas marveshjes, por se ka pasur ushtartë të cilët kanë kundërshtuar dorzimin e armëve dhe uniformës, dhe risashtoj se transformimi i trupave të mbrojtjes e Kosovës kanë ndodhur si pas marveshjes me këforin. Kancelari Gjerman Scholz ka shkarkuar ministrin e ti të finansave dhe tha se do të mbaj një votbesim parlamentar në dajqeveris në janar duke shkaktuar kaos politik në ekonomin më të madhët e Evropës disa orë pasi Donald Trump fitoj zgjedit presidenciale në shtetet e bashkurat e Amerikës. Pas shkarkimit të Ministrit të Financave, Kristian Lindner të Partisë Demokratet e Lirë, Sholc pritë të kryesoj një qeverit pakicës, se vetëm me Social Demokratet e ti, ose me të gjelëbërit, që është partia dytë mëj madhe e mbështetur në shumicën parlamentare të bashkuar. Rënja koalicionit tre palesh të, të Sholcit vjen pas muaj të tërë grindjesh në bi politikën bugjetore dhe drejtimin ekonomik të Gjermanis, popularitetin e qeveris në rënjë dhe forcët e ekstremit të djatë dhe të majtë në rritje. Shku sëndruar, ka që por këtë edicion të lajmëveve, në emër të ekipit realizus, ju flenderojnë për vëmendje. Mirë më